Duhet të bësh vetëm diçka, të klikosh butonin subscribe. Sa nisi spektakli, plas keq mes Olta Gixharit dhe banores së parë. Banorja e parë e këtij sezoni të Big Brother VIP Kosova është këngëtarja Rovena Stefa. Ajo u prezantua zyrtarisht pak më parë, e cila duket se ka hyrë plot energji dhe me objektiva të qarta, të shpallet fituese e spektaklit. Këngëtarja gjithashtu pati edhe një debat me opinionistën Olta Gixharit. E gjithë situata nisu kur banori i dytë, Kevin Edmund, i dhuroi një trëndafil Rovenës, duke ndezur pak atmosferën në studio. Megjithatë pak më pas, Rovena refuzoi që hyrjen brenda shtëpisë ta bënte bashkë me Kevinin, duke i kërkuar produksionit që të hyje vetme. Unë kam lindur vetëm, jam vetëm dhe fakti që ai djaloshi simpatik më dhuroi një trëndafil, nuk do të thotë që e mora për dorë dhe hyra në shtëpi, duhet më shumë punë.